Kur nuk thuhet kur në politik. Edhe unë nuk thash se ne atere, dolem, ne sot në kryesi morim një vendim të prerë. Atëre, grupi Ali Beaj nuk ka shanse të bashkohet ndonjëherë më me Sali Berishën. Me Sali Berishën? Po. Personalisht jo. Me Sali Berishën, personalisht dhe jo. Dhe me mbështetësit e tij. Bashkëpunim me mbështetësit e tij në nivel lokal, për zgjedhje lokale mund të ketë. Për këto zgjedhje lokale. Po, për këto zgjedhje nuk e di. Është akoma, në fuqi ideja. Për ne do të diskutojmë, do bizedojmë, do vazhdohet diskutimi në të gjitha forumet. Në fund fare do mlidhet forumi që është vendimarrës, kryekomtar, dhe ai do vendosin në bazë të diskutimeve, debateve që do të bëjnë brenda një kohe shumë të shkurtër, se do mirë vendime të shpejtë. Ndërkohë ne nuk dalim do të themi me pas kësaj mbledhje kryesie, të themi që vendos kjo. Po mirë, ju mund vendosni për bashkëpunimin, po se i kam ndjekur me vëmendje këto ditë gjitha deklarimet që janë bërë qoftë zotit Ali Beaj, qoftë zotit Gazmend Bardhi në lidhje me çështjen. Dhe në fakt një nga gjërat e cila po ikën me shpejtësi përpara, ndërkohë që ju diskutoni të bashkëpunojmë ose mos bashkëpunojmë, është që grupi i Foltores, po i quaj kështu, pra ajo pjesë e Partisë Demokratike që mbështet zotin Berisha, tashmë po avancon me kandidaturat. Po lënd vazhdoj. Po shkon drejt primareve. Lënd vazhdoj. Po për çfarë do bëni dhe ju si Ilir Meta, do futeni për antar të Këshillit Bashkiak? Nuk ka më hapësira për kandidatura. Nuk e thash këtë. Ali Beaj sapo tha, ne duam një kandidat i cili të jetë fytyra e të gjithëve dhe jo një kandidat që të jetë fytyra e Foltores. Ka ku akoma. Si janë mbyllur, nuk janë mbyllur procedurat, gara dhe tek pala tjetër nuk ka filluar. Nëse duan që të fitojnë zgjedhjet, të bëjnë llogarit. Ne vazhdojmë të jemi ende të hapur në kuptimin që nëse duam realisht të fitojë këto zgjedhje, se ndoshta Sali Berisha mbasi llogaritë e tij i dalin në rregull, ta ketë grupin Ali Beaj aty me ata si alibi që nëse po humbi zgjedhje lokale thot zgjedhjet mi humbi Ali Basha, zgjatimi Edi Rama se njëri tjetër. Dhe kjo mund të jetë në mendjen e tij. Por mund të ketë edhe tjetrën. Ndoshta Sali Berisha nuk do të fitojë zgjedhje lokale, çfarë them unë? Se një njeri që do të fitojë zgjedhje lokale, unë kam që vetë kryetar partie. Kam drejtuar një deg. Edhe atje kisha disa bashki dhe komuna, se kanë qenë me komuna dhe bashki. Tani, atje ku nuk më shkonde, më qedonde, kishë në i shef, mundohesha të gjeja të bëja çështë mundur që ta ulja të shef, dhe jo vetëm pajtoja këta që kisha brënda, po të gjeja dhe tjerë që të më shtoheshin votat, se zone majtje. Pra, jo më pasaj në Shqipëri, kur ti e di, jenë në këtë situatë, do të fitosh, ke një damë këna mbrapa, një etiket, që je i preashtuar, i refuzuar, nga perëndimi e tjerë, se këte harojnë këta. Po kështu të kanë refuzuar dhe të së pranojnë dhe shqiptarët, se duham, s'duham ne, dhe ndikimi Amerikan dhe perëndimorë në Shqipëri është i lartë. Por dhe vetë bëmat edhe konsumi i zotit Berisha gjithë këto vite, Chart. Ka bërë të mundur që një pjesë e mirë shqiptare mos ta pranojnë dot si figure sa artmes, që të zgjidhi problemin që ka ngelur sot në kushtet të cilat e Shqipëria, dhe në këto kushte zotëri, ai duhet, nëse do të fitoj, duhet të mendojnë mirë.